Sallallahu aleyhi ve sellem peyko zaman ya marimangli peygamberiz ki aleyhissalatü vesselam cibdinin ayına ona şükar manuşa manuşa kulu derine zadovolno Allah tebarek ve teala manuşa kulu ine nafkirde sar ashabiya amare mangli resulet kira aleyhissalatü vesselam manuşa kaso odevol celle şanu ve celle celalu spomnine valen koleskoro kitafi ko kurane zimšani pa inşallah abdiye e devles kira nave Ja kaj čuma ka pokušina te kera lafi, ta risira, ta re istorija, je kaj ashabeskiri, ka skoro anapsine Muaz ibn Džaber. Ako manu džemat, i ne manuško vas učivdinjali ne normalno ko zamani pejgambereska ili svijato sena. Ki te ove ashabi, jer su neskoro trebala nagledar to ove muslimani, dujto te čivdine ko vakti pejgambereskoro, hem te dikja mare pejgambere ali svijato sena. Ako manuš, i ne poodmeno manuš, i ne ugledno manuš, maškar o džahilija kod ova vakti o Arapije. I ne manuš pedantno, kova uvek i ne šukar uravdo, uvek i ne miskujem virisimo, pa se ne put baro ugled, a da vas sebe pi maškar manuša. A kada vas habi, i ne ektaro poparvane manuša, kada va vreme kimeka. I ne manuš kova su i ne trgovcom, manuška su i ne dukjane, kerela i ne tiđare, kerela i ne trgovije, međutim i ne taro džahilja. Pandana i ne insani ko vas o odeval mu kla po rahmetu karleste ki te šajte priminel o islamu. Pa da vas zamani mrzinela i ne bud e muslimane. Mrzinela len se ne sebepi so ola mangina te podgazinen o patja i beko pobuter develja. Našti si ne te prifatinel sar pobaro kotor daro mušikija deka odevel tano jek. Pa prela ke da god kad i kerinete na kel, taro drom jek muslimani, optari mržnja prema o muslimanja, pa la iranela sine sosam javer drumo, na kela sine javre stranata, javre ulicata. Međutim, ako ne manuše, i ne je glesko rama, Abdullah ibn Rebah, manuško vas od razlika lestar primidajno i snar, pa prela bagi vremena di klepe, o muslimanja sine za Fatime, sinere nengere problemija e mušikonca. Pa pala je divena hela je kmanuš, taro leskoro drumo, ango leskoro dukjani, pučela le, a kaba insani, ej finan, dadin di klan pula me do ste finan en finane, pala oja di klumne hamdi Allah aske šukari tano, samo so letar je kbitka pula nengere pejgambere. Na nakela bud vakti, akala duja mala, akala duj dosti arakenape, ko lafi ko muabeti. Međutim, sar so djela o redo, svakog muslimani, ke da araknula neka sa ko vas ona pinđeralo i s nami, ko vas omangela te kulturi nele tarijake džahenemeskiri, počminjela te krel nasihati da rodini islamijeti. Pa je Abdullah ibn Rebahda, ke da dikela kale manuše e muaze, počminjela te krele nasihati da rodini. Međutim, ako manuš pendem na mangela i ne muslimanen, mrzinele muslimane, pa pala bud si gati Holanda, en cilinda pepe amalesta. Na nakla bud vakti, o Abdullah ibn Rebah na sine mirno, naštite ovo rahati, rešinela da žalko ker, e muazeske, ki te šajte kerle nasihati, te ovo daro sebe pija, ki te kutulinjel, je ke praletar jake džahenemeskiri. Pa pala ke da džala, kole skoro ker, kumidojko budari kreola i daj, e muazeskiri. Pučela kereni dano to čavo, pa nam o čavo na ne kere, ama buru kuvan bre, tu nam dosti, tu nam amal, pa nam me čave skoro, tu nam isto sar pal, me čave skoro. Pa nam kuvan bre, kada kuvela Andreo Abdullah ibn Rabah, na naklabu tvapti, pučela je pura. Pa nam daje ka se ka veliman gdje koja je i soba, pa nam te čave skiri. Uštili puri si ka daneski soba, kada kuda Andreo Abdullah ibn Rabah, so kad ikel, je kipi, dujto kipi, trito kipi, mušliko, obožavljela kipija, mislim da je kao vlada ne leskere develja, kao vlada kulturi nemlje. Međutim, nažalost, so desinela pe, nažalost, lenge sa mušikija, ako srećam ti koriste muslima lenge, hvala lelo Abdullah je kaš, hem počinila te pagel, sa okola kipija, kola sa raksanjine Andrekija deja odaja, kjer je sobe. Kada di kvaleskili daj, dili salili,
hënda me më kumë të të ndre, atu në ishtë të një marë të vëllet. Zavrëshinda për buti o Abdullar Kjellopeske, butë si gate a kama haberi, a dhu që kokan e muazeske. Pa penela, o muazi cik posi ka vëlla kere, këtë allo kere, di kella ka i leskere të vëllaj të një unë ishtë të me page, leskere kipia të nësa ki puf. Hollanda, lëla po këllëqi, lëla pisabia, rëshinila të gjallë po kere Abdullarski më rëba, këtë shajtë të sretinal përreske. Këta gjëllo, gjandoj ko dronë po qëmina të mistinel, vërnjëm të hajëm. Manush ko maso po qëminela svesno për gogeja të mistinel, bu që abu ko o qaqi për të kapit gjarel. Se be bile skoro razmistuma një bashkë o Allah të barë këtë ajla, o Allah i ka krelë nasipi, inshallah bu cika të më insani të vëllë, hidajeti, u putimo ko drumo, e devleske gjemleshanu më gjemleshanu. Pa pala gjandoj për ma ko Abdulloj bërreba, o muazi po qëmina të razmistinel. Hënëlla, a këma insani allo kërda më nge zulumi, unë ishtë të damë me të vlenë, ama të akala të vlenë në qaqutë në të vlenë, së s'kolla korkur i pes në zashtitin depe, pëllë të rokasha ka në insane skorë. Të ola korkur i pes në sti zashtitin de, ka në sigur në një mandë në shtika zashtitin endë. Këtë Allah në kërë muazë skorë, vë kënë Allah, ja muaz, i klof, a këma, o Abdulloj bërreba, hëmë qërëro, gjendela su, gjarela le panamangela, ki klova vrja, dujto puti vë kënë Allah, o muazë, ja, Abdulloj, i klof, i sima shukar haberit e daftët, a këma për gogeja kërëla lafi, sa voli haberi ka dolma, këta gjenëma për në kaj. Kama ramen, ko vëll holi ma shkara mende, zulumi ke dumë koleskere e kja, unë ishtë në dumë leskere dhe vene. Pa përna këta i kryllo abdulloj për reba hëtri të buti, përna bakër sëvë dhe soma ngeja. So s'ke alan me kereste, këna alun të daftu dhe këshukar haberi. Bakërlo muazik në gjebel, eshhadu en la ilaha illallah, ve eshhadu enne Muhammeden Resulullah. O devletan onay baro. O hamdi përlasem Allah eske, akama mar, akama manush, akama insani, svesto razmislinda, pejtaro kipe në në lishto. O Allah i sebe për adale reskere razmisli baske, kërdale hidajeti, mukla rahmeti kole skoro kalbi, pa dozda ndajte ka o kipe në vredine në sardevel. Ka o devletan në nështo bud pobaro, o devele Muhammed eskura alisatu selam, i që qërdo devel sa insanin goro, pa priminela o islami, emanela o shihadeti. Pava da vam prenanen, o akama insani, akama manushko vas upriminda o islami, o muas ibn Džebel, henela, a čulo amazoni, soska čulo amazoni, but manusha, am da derneste priminde o islami, but ashabija siklile but tarodini, ova čulo but palal, mangela ti siklilo so pobuter tarodini, a katatano trgovci svile tukjane, i butina dozvoljnjone sketovele but slobodno vakti, pa rëshinela të mukelo u dunja luko, rëshinela të mukelo një butiko u dunja luko, të posvetinela për jedinstveno vaše odinje Allahaskoro, ki të shajt lel ilm, të lel znanje, të sikrel odinje Allahaskoro. Ko adama zamani, penela, prvo së sikrela ko manush, si një ajti ko të sallajve krela, i në shirke në zulmë në adhim, qa që paske o shirko të në baro zulumi, bali nepravda, prema kaste, prema Allah të barëkve të ale. O vitoja rachia, a tu me stolete vëzlishine, me stolete barakere, tu vëzlishine a nekoj ko vasnuma ne zafsushno, a dole buqaki. Këtë dozden da, a kava eti, a kava ashabi o muazik më gjepër, po që mida të rovel, te ka njën për panda pobuter, bashi o vakti ko va na klapa voleste, vakti ko leste ov kërlas në shirko, e devleske gjenëshanu vë gjenëgjilani. Me njëtip, Pëndem rëshinela këma ashabi të mukel o dunja luko. Ordos në mukela i butiko këma dunja luko, hem dela po vakti pobuter ki të sikrol o dini e devreskoro gjellëshanuhum vë gjellëgjellëmhum. Sot të sinela për përëdarik. Pëndela këma ashabi jek dime sa gut parvalo, gut për gjerutno, do qërële e delegacija misafira vena kileste. Këtë ale për nërëla misafira kileste sa delegacija u Kostindalen hajbajen pibajen, Hënëlla të mamë të gjambeske, hënda manë rati si ma kefi të men me misafira të aqonë, të ratë kërenë mande. Pri fatindja kala manusha, këtë allo vakti të pashlon, gulardanën gja këva sabi amananele sot të delen të uqarem, pa po që mëndem ashkar peste të shukinem për. Kanë lohovitano jektaro po barva në manusha, kja kja disë,
Pëllon e ndame nishtë të qarame, sojo problemi. Jek të ndra pëllon me ka gjaf të buqami. Këta gjellu kire s'kire odaja, di këllon i të omna në qardo, sa mu prane s'kire hanëma, jek obiq në kotor, sa qasha vë qardo. I rasalilu, pe odaja të vakrela, pe amarenge so di kla. Këta u shtilete sa të dive buqenare, hrela ja muas, ty në njektaro po barbarin sanja këte. Gjene ka Allah që në shanu dhe ndatu të rëskin a fakëm. Ama to a meni rati mu klanamen, bizu të uqaramen, bizu dhe kepa të di u parlamente. Pena o pa di krem ka e tu da inani në fuqardo, ka i të barbalipe, sori tu ke dan të barbalipaja. Kënda vallahi, me mi hanëma i sjame përnda e kërë. Ka përna së preminaja men adale kërësk. Sa su i sjame përna pletëshno, daja të gjallë ku adava kërë. Se ku adava kërë për ndirinaja, but po mu të rëvaki të qirdina, ne gëri ku akava kërë. Asan dini o manusha, bizu të halon, i mudros o hikmet i leskere la fengere, kënde a adava i buti. Gjernim ka ty në mbarmalo për si të përnda e kërë. Asan dillo o muazi përnda vallahi na halivenma. Përnda adava kërta mu inshallah ku Allahi, sa su i ne amen amen dhe ndem fisë e bilu la debeske këtrumo, spremin dem këtë kjoll angla amen dhe këta ka në kaj dunja ku ahireti. Adava kërë inshallah maro ku obol ku gjenet. Bona dalik, isi e ka vërst nuqka të rëkava isto, manush të rëjik sto kava sabi, penela akava manush, je kive penela, rotella i zini taro Omer radiallahu anhu këtë Omerin e halifa. Këlla ja emrin mu'minin. Më nga për në gjavë këtë Damask të kërëm nasihati dhe vetë i muslimanin. Se për në alo më nga haberi ka jo hali muslimanin gërë këtë Damask, këtë Sham, këtë Syria i për në butë bilaq. Butë prepele i mane. Dozvoli lëla në s'ko halifa lëla për muaz dhe gjalla këtë Damask. Këtë gjalla këtë Damask së ka dikhelë. Pjela për javë në alkohol, javë në kërla për zina luko, rëshinila kje e këmusajna, kje e këbarit poljana, te vikinel saje manushen kola sile stanovnikia, te rekjadis, te rne e pure, ti këne baresa te aver, neko e alo, neko e alo, ta po që minda te kjel në sihati, o muazit e bakarilenge, sos për që njëla të men te aven të shunenma, këlla të men se në pralja akotin islamjeti, të men komen me komëshie kohereti, Tu men si e në penela me pomoshnikia këta kavallë vakti të marame në prijatelja dushmaneja. A vdivena rodava nisto të menda, rodava sa me këti klibu ti. Te aven, te trushinamen e devreske ku anav, te kerana si hati mashkaramente, ki te vozdignamen penela imaneja, kërshja maro gospodari o Allah te bare kjo te ale. So te sinela pe, po të smito manusha hari për hari, je kja vestra të shunem, em te kedem pe kedem usale. Po të smita po govor, Akava ashabi Muaz ibn Jabal radiallahu anhu hem hilat e bakirelenge. O tu men susin me pala, kama dikava deka, po qmiden të kinem buqa, kova son nashti të hanë. Po qmiden të kinem pala kera, kolem të nashti ka doresen të beshe. Hela angeder tu men dhe janën, si ne isto manusha, kova sa avdiye ku dunja luko në kostonje në vishë. Hela adala kera su kredenen, hela mulelen gre grobje. Zarmangena i të menda të kërën nështë të pobu të bashakëva dë një luko, të mare këra të ove, të mare grobija, a të menda të ove në pokorna e të bleske që në veshanu vë që në gjelën. Këndë në mangava nishtë të menda, veç mangava samo të pëmbojshinaf të menda, të vozdiglinem të menda ruhani e teja, të përamen të mare onemsi, të mare strasti e të bolinem, të mistren harica i butje dë një lukoske, a pobu të kërën butje Po që minde gjemar, ostanunike të roshan, të roleskër kelami, të roleskër govor, ko ma stikola të ro kalbje manusheske, kurvola ko kalbje okolese ko ma sushunela, këta i hlasia, këta iskrena. Ta panela po që minde të roven, se bepi leskër kelami, leskër govor, leskër nasihati, leskër dersi, këna priminde o islami të është olajnë muslimania, ama po ka ndepe bashi për gënahia, hem irandepe ko Allah gjerëleshanu vë gjerëleshanu. Dhe përna e vestu që e të rakava sahabi, pëngjarutna sahabi, i si përna këtë omë në këllë e këtive, ki e ulica ku e këtërom, di këllë e grupa manusha sar marena e ke. Puqtarën soske marena kare manushe. Kovali zullumi kërda të më nga ka manush. Henda marajale soske optano e këtëro zullum kajera. Marajale soske optano bud baro haram gjie. Pa puqtarën akava sahabi, kalla të diklen akare të marek prale, sar pëllo ku e këtë
Te pomoșinerele pentru ticlu o tălătă bunare. Pentru vallahi te pomoșinare cu ana ve demescă celeșanul vă celeșanul. Pentru ea canada pomoșinerele ama namari baim cui baia. Te pomoșinerele tiranul pe codine Allah ascoro nasiatea desea prela colea ca văzlișine te barare nescoro imani hem ca omul a doua se vede, inshallah, om te pocaină pe tine, pe gutrumă, e de vezi cu rogerile și anul va gerile gerile. Că de șunda acaba zulunchiari, acaba ghiunachiari, o la fie că urmează cu geber, cu momentii pocaină pe, că da tot bisticlari cu omul a te bară că te alea, hem pira da pe gutrumă, e de vezi că gerile și anul va gerile gerile. Celul cu gipti pe gemat, acaba ashabi muaste cu geber, na cadale că în doi daveti e muslimane. Povigundoje muslimane te aven te kuven kudini Allah askoro. Okola su na pinđarenoj neodini, sikavane neodini. Okola su na nemuslimanja, vakelenja negeta u islami, kite primjenenu islami, te oven pripadnike islameskere. Okola su na gunahjara, dikal se te cidene taru gunahija, te ranem pe povtorno, po hidajeti godrom, e te veskoro dželi lešanu, va dželi dželi. Iako celo po dživdipe, detale fisi bili lako druma Allah eske, Că de-a lor vaptea că va ashabi gemat, te n-a căl din dunia o șmânda pe rogăl. Pucine răscăre pașe manușa, sos că rovea, zăr pe rolătuna n-a cadant o givdi pe pașa că va dini. Avdie darari dar o meribe, pentru că Allahi darava, se n-a genova cotec o mol motar, dar lui Allahi că și vom atovav dar o stanovnică e genetescăre, imi dar o stanovnică e genemescăre. Muas ibn Jebel, pingerut nu ashabi resulescul al Isra'atul Salaam, Celo podivdi pe nakadale cu ibadeti e Allah aske. Celo podivdi pe trudin da pe e bijan den, tiranele în codini. Celo podivdi pe diklate cu tulinel e manușen tari ake jahenemeskiri. Tu ovem cu drumul Allah askoro, că da Allah vakti te merel i ovda daram dilo na janla stajka čivele Allah jeneshanu. Na janla soka dele Allah te barke tajle, jeneti ili jahenemi. So značinele amen sa muslimani abdije, Sar umeti Muhammede s.a.v. Kola amare dilata ne bud, bud, bud potikne taro dele ashabengere. Kera avdia savke dele kolege naštirite zamislina kubor o Allah djelješanu holanelu pede ramende. A gojne manuša kola endar o Allah ine razija hem spominjala neko Kurani. Koga vlada radile amen džemat avdi semen bud pobari potreba te dara taro Allah djelješanu odnosno na čolame gilišta ver, osim te pripremi namen, šukar delonca i badetenca, so skekalo diveke da amenda, ka pašljovarke da postela, koja so ko gol, pa lunjama li postela, pa kova dunja luko, kola tar irani me palao na ne to gol. Muni nama je devleće lešanu uvađe na džinaju, o dživdipe i sira, a kalja sa beskoro to gol primara menge, pa mare dživdipe, te kama si pe Allah dželešanu, te dolao druma Allah eskoro, o drumul peigamberescor al Sfântului Selam, te gibdina prema o drumul ashabengoro, pe la stoceamne samă cu ibadete Allah este tără camele. Ia zulcile lui Beligra, dea mă nu șucari pe cu acaba dunia lucră în cohaereti, ți de mă întăru gunahia, s-o kerale în geandoi, bigeandoi, svesno, nesvesno, divesno, imrachiacoro, opost din amare mulenge, te arăcluna cu azabia, nu lua din lengere ca bolia tenul ăsta, cine a fie lengere azabia, lengere ca bolia, Kernen te oven taro bavce e geneteskere, ana taro dupke genemeskere. Ja zul gerani miligram, deamen kuveti, te gibdina sara muslimanja kwa kwa dunia luko. Em nisari avrčane tena mera osim sara muslimanja. Kalu nea mara lafja kwa kwa dunia luko te oven inshallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ola so komen sebe bi inshallah, toba hektar ostano nike e geneteskere. Amin, ya rabbel alemin. Elahin aksinu kelam vabla gibnidam. كلام الله الملك العزيز الأنام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له لأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن دين عند الله الإسلام